pyes veten, çfarë ka rezervuar Big Market këtë vit? Më falë, po, që përë më bëtë kjo? Ho, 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 këtë mirë, urata t'i sjellë Big Market! Bëu pjesë e shorteut të fund vitit duke shpenzuar 3.000 lek dhe fito 30 çmime me nga një vit blerje, 3 Hyundai dhe një apartament në Tiranë. Këtë vit, edhe baba gjyshi po prep duratat.